nuk janë habilajt për syzet $10,000 që mund të afundosin Tahirin. Sajmir Tahiri është në qendër të akuzave për përfshirjet në trafikun ndërkombëtar të narkotikve, por disa foto të syzeve optike të publikuara dje në media duket se rëndojnë gjendjen e tij. Ndërkohë që Tahiri ishte duke u kundërvën provave të paraqitura nga prokuroria, dikush i ka bërë foto nga afër syzeve të tij, të një marke super të shtrenjtë, çmimet e së cilës variojnë nga 6000 deri në $10,500 vetëm për skeletin, ndërkohë që lentet bëhen me porosi sipas nevojave të pacientit. Sajmir Tahirit i duhet të kursej disa muaj pagën e tij si ministër për t'i blerë këto syze. E nëse për akuzat e prokurorisë, duke patur edhe PS-n nga pas, Tahiri ka mundur të shpëtoj tashmë, por a ka ndonjë përgjigje për çmimin super të kripur të syzeve që mban?